Çaj nuk tretet në ujë, kështu që ne mund ta përdorim sitën për ta ndarë atë. Substancat gjithashtu ndryshojnë përndamasia e thërmieve të tyre, kështu që ato shpesh mund të ndajnë përmes filtrimit. Një shembull i tillë është përzierja e rërës me sheqer. Si mund të bëjmë ndarje një përzierje të tillë? Sheqeri tretet në ujë, ndërsa rëra nuk tretet. Pra, nëse një përzierje të tillë e tresim në ujë, i gjithë sheqeri do të tretet. Këtë përzierje pastaj mund ta filtrojmë përmes letrës filtruese. Uji dhe sheqeri depërtojnë një filter të tillë, ndërsa grimcat e rërës që kanë një masë më të madhe nuk depërtojnë në te. Tretësira e tillë quhet tretësirë e filtruar ose filtrat, ndërsa mbetja në filter quhet fundorrinë ose precipitat.